Zhvillohet në rastin e 25 vjetorit të veprimtarisë akademike të shkollës së magjistraturës, e ka fjalën Presidenti Republikës tani, zoti Begaj, e ndjekim. Organizimin e këtij takimi dhe konferencën e sotshme gjithashtu. Krijimi i shkollës së magjistraturës 25 vjet më parë përbën padyshim një ngjarje më rëndësi për një ndryshim thelbësor në sistemin e drejtësisë në tërësi, dhe në veçanti për rekrutimin dhe formimin profesional e moral të gjyqtarëve, prokurorëve dhe gjithë aktorëve të tjerë ndihmës në sistemin e drejtësisë. Pavarësisht vështirësive gjatë këtyre 25 viteve, shkolla e magjistraturës ka marrë vlerësime mjaft pozitive për punën e saj, të shprehura si nga autoritetet vendese, ashtu edhe në raporte të ndryshme ndërkombëtare, si një institucion elitar akademik për profesionistët e drejtësisë. Në një ditë si kjo e sotshmja, vlerësimi i kontributeve të shumë aktorëve dhe bashkëpunëtorëve është jo vetëm i natyrshëm, por edhe detyrim moral. Gjithashtu është e nevojshme të diskutohet dhe reflektohet mbi vështirësitë, pengesat, rrugët e zgjidhjes, si dhe sfidat në të ardhme. Dy dekada e gjysmë më parë, shkolla e magjistraturës erdhi si nevojë e kohës për të reformuar sistemin e drejtësisë. Kontributi ndër vite i profesorëve dhe i bashkëpunëtorëve, nga më të shquarit në fushën e jurisprudencës në Shqipëri, por edhe ai i drejtuesve, është mjaft i vyer dhe padyshim ka peshën dhe ndikimin e duhur për të formazuar emrin e mirë të shkollës, për ta ngritur atë në nivelin e një institucioni kushtetues, i vetmi që ka misionin dhe fatin të ndikojë në mënyrë të drejtë për drejtë në krijimin e një drejtësie të re, të mbështetur në panshmëri, llogaridhënie, transparencë dhe për garantimin e të drejtave dhe lirive themelore të njerëzit. Bashkëpunimi ndër vite i shkollës së magjistraturës me partnerët tanë ndërkombëtar, si Shtetet Bashkuara të Amerikës, Këshilli i Evropës dhe Komisioni Evropian, bashkëpunimi dhe marrëveshjet e shumta me institucione të rëndësishme homologe të edukimit ligjor në rajon dhe vende të tjera, kanë bërë të mundur jo vetëm shkëmbimin e provojave më të mira, por edhe konsolidimin dhe njohjen e shkollës si institucion i vetëm në vend për formimin më të lartë profesional të gjyqtarëve, prokurorëve, avokatëve të shtetit e të tjerë. Nga ana tjetër, shkolla e magjistraturës duhet luajë një rol më aktiv dhe të përfitojë sa më shumë të jetë e mundur nga bashkëpunimi me partnerët, donatorët, strukturat dhe rrjetet homologe europiane dhe amerikane. Botimet dhe kërkimi shkencor të vijojnë të gjejnë mbështetje e të jenë një instrument ndihmës në funksion të përmirësimit të punës dhe përmbushjes së përgjegjësive të gjithë secilit. Me ndryshimet kushtetuese, shkolla e magjistraturës është përballë sfidave dhe përgjegjësive akoma edhe më të mëdha. Misioni strategjik i formimit profesional të gjyqtarëve, prokurorëve, avokatëve të shtetit, kancelarëve, ndihmësve dhe këshilltarëve ligjor në programin e formimit fillestar apo atë të vazhduar e vendos shkollën e magjistraturës në një pozicion shumë të rëndësishëm dhe kritik, duke qenë pragu i hyrjes së tyre në sistemin e drejtësisë. Për këtë arsye, puna juaj ka një ndikim mjaft përcaktues në cilësinë e prurjeve në gjithë sistemin e drejtësisë, në formimin e magjistratëve të një niveli të lartë profesional dhe moral, në rritjen e besimit të publikut në figurën e autoriteteve të drejtësisë dhe sistemit të drejtësisë në tërësi. Si një institucion i pavarur ndaj pushteteve të tjera, është shumë e rëndësishme që procesi i rekrutimit dhe vlerësimit të kryhet me objektivitet dhe transparencë, që mësimdhënia të jetë cilësore dhe institucioni të konsolidojë më tej pavarësinë në ushtrimin e funksioneve kushtetuese. Pavarësia dhe panshmëria në punën tuaj sot janë çelësi i pavarësisë dhe panshmërisë së gjyqtarëve dhe prokurorëve nesër. Pavarësia juaj sot do të thotë vendime të drejta dhe të panshme nesër. Të nderuar pjesëmarrës, me hapjen e negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian, drejtësia është një nga kapitujt e parë që negociohet. Të gjitha institucionet e vendit kanë përballë sfida të reja,
të cilat kërkojnë trajtimin e tyre me prioritet dhe përgjegjësi ndaj vendit dhe ndaj qytetarëve. Agenda e integrimit evropian duhet shërbejë si një nxitje për të përmbushur përgjegjësitë institucionale dhe për të rritur besimin e publikut të institucionet e drejtësisë. Në bashkëpunim me gjitha institucionet e tjera të drejtësisë dhe institucionet e tjera qendrore, Shkolla e Magjistraturës ka rolin e saj të përcaktuar brenda kornizave ligjore, të cilën jam i bindur se do ta përmbush me sukses. Në përfundim shtoj se misioni që ka sot Shkolla e Magjistraturës për përgatitjen dhe formimin profesional e moral të profesionistëve të drejtësisë është në fakt një mision që mbart rëndësinë historike të krijimit të një sistemi të qëndrueshëm të drejtësisë dhe ndërtimit të një shoqërie të mbështetur në të drejtat dhe liritë e individit dhe barazinë e tij para ligjit.